kako je dugo. A sanjiri ti, ja. Vi ćete gore pijet lekovu. Kave, ja sam hati. Viš. Sa lao tak še jednom Parižanom, da še? Jo. On je pa... O, najsob bajram šu, gdje se šu mi ja pomoć. A ki njetë kanë kënu martova, gru gjelozën qëllova, buri në shkatrova, bevejnja arxova. Po. A mal dhja me e mi se bevejnja është? Po. Që mi nëjë? Më bevejnja të shumë. E i zëti ma sahe më ka da gjuminatë. Kur e këna që kjo brejshka, në Zvicër në që kjo firmë? Ti gëzimi ma ka po me më mlu kontë. Edhe në Kosovë, ma. Që shme? Që kjo? Këta ma kësio te. E o kujt është? Marijës. A? Marijës. Në Kosovë, që kjo në Zvicër, ka ma shumë kje me mirë brejshka. Ka sënët e mirë. Bajram i këto për preqme dhe këtë bajram. Inshallah që këtë bajram në mundësojnë me shku me falë. Inshallah. Po mërë besoj se e bojnë. Ta porositja petë më të ndëmit më bërej një baklav. E bënd të mira? Po që tash kur e rrë për më një. Aha. Që si bënd? Ja të mira për kështë bërë. Lumë që në të duhet. Bërekët edhe baklavën. Kur t'hikin në Itali, do t'i qëj dhurat e enkës. Po jam e këta. Dijon me qëja qëj. Ti asë në gjanë, më të ndenjë. Kjo është vlajkesh. Asë në gjanë, ti më të ndenjë. Qaj halën, se se... Se më të ranim asë Instagram, s'ka asë... Qaj halën. Facebook. Qaj halën, thotë, se se diti. Qaj halën. Kjo me qimë s'flet... Pëllene, se pas ta i thot nuk them gjo për familjen. A ishte të një që ta përmeni, se thot nuk flasë. Përmenim për baklava dhe për mirë i shalë, sa për informacion. Po t'ja është të nuk e. Edhe përmenim vetë, se përmena. Ko... Sa me atë që kam pas kjo, po. Që në që dhe? O, sa me atë, be. Kesh, kesh. Po ata zhe veç pak kafe ma shumë tamë. A së është mira? Shumë kafe! Këu, kështë e për më mirë, valoj. I kalë zovë, atë është një lukë të vogël kafe, edhe shqeqerë dhe taumën ma shumë, a i ka fukë kafe shumë. Trulla, a për bjerë këzim? Kafe bjerë mu? Që, ha. Ko? Që, shumë kafe, ka qikë mu, kjo më qëtë në patës, më qëtë. Hëtë më të kënaj, se shumë përqeu në... Bjerë se pionë, se dhe bëjt gjiot. A ti përsa e mirë kanë, apo unë e së në e pi shumë.